Të gjithë ju kujtohet postimi që Bora Zemani bëri në llogarin e saj në Instagram, ku shkruan pluhur ka po s'ka profesionist, dhe nga kjo foto duket që Bora Zemani është në shtëpinë e saj të re. Marrim shkas kjo foto u publikua për faktin se makina e Donald Veshaj është parë poshtë pallatit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku Bora Zemani ka hyrjen dhe ajo në atë ditë ka nxjerrë një foto nga apartamenti i ri dhe shkruan: "Pluhur ka, por s'ka profesionist." Donaldi është përgjigjur me një herë Bora Zemanit me një foto, pasi duket me një leckë në dorë dhe duke treguar qartë se ka profesionist për të fshirë pluhurin në shtëpinë e Bora Zemanit. Siç duket, Donaldi vazhdon të rikthehet çështjes Donald Bora dhe pse jo, shpresojmë për një ribashkim të mundshëm mes dyshes. Thank you.